Hajde, i thash, se ke përfitimet e tuja, po hajde. Gjitu mirit, i thash, tash zën venin e Lores. Kupton? Si që është bashka në gjitur. Po ta them dhe një, ore njerëzit ndoshta mund ta duani shpjegime dhe me të drejtë e kanë. Po unë s'kam që hapën që të flasë më, të i dita o Nuk vare, Lali, unë e thash edhe asaj dhe të kam thënë ty. Ju s'jeni, nuk po flasë dëshuria, okej. Nuk jeni fare compatible. Nuk jeni fare të përputhshëm. Ti e shikon jetën kështu, ajo e shikon kështu. Në më dhe jeni komplet paralelin krajt kundërta. Ime është vetëm për lartë, mos jam unë me një Po prandaj për thash, ti e për këti? A ishin po kërcenin bashkë të gjithë, më ftove ti, më ftoj Selin, edhe Ina, nuk ju afrova asë një vajzë vetëm, se kam dy situata këtu brenda shtëpisë që është Ina dhe Stelina dhe për pasi fare respekti si mashkull. A kuptoj që më mirë rrim vendin ta dhe vlla. Më ftoj Selin 10 herë, hajde dhe me m'ka për dorë me mbojoj. Thash, ja të lutem këtë sta Selin, jo Stelina. Te kërcimi më natë. Te natën e kokteleve. A kuptoj, nuk kërceva vetëm me Lorën në 10 sekonda. Që e mora unë që të bo kështu si gango. Dhe bo, dhe nuk kërceva me asë nga gocat, vetëm për me qenë korrekt, vlla. Mos me dalë që... Po s'ke pse as ti? Po se ja pra, ha. Se filloj të qanta, korrekt për çfarë? Apo se piu alkohol. Ti e pe, qatë ka nga të smirë s'kam botë, ju asi loj gjoje, njëta të lafe që ti kam thënë, ty ja thasha se ja kam thënë Florit, ja kam thënë Erikut, edhe shimi për dorën. O Leli, dëgjoj. Ti ato fjalë thuj njerëzit që i do, që i ke afër vetes. Po bravo pra tash. Kurse kur ka ardhur mua më ka thënë besoj vetëm mirit. Po çfarë fjalë do? Si fshat? Po për zotin e me te i shtrunit. Një informacion e nga jashtë më the besoj vetëm mirit. Vetëm mirit.